Shqipëria rezulton të jetë një ndër 54 shtetit me të cilat ka bashkëpunuar Agjencia Sekrete Amerikane në aktivitetet e torturat e sajtë të paligjshme në botë. Në raportin e detajuar për 6700 faqesh lexohet se janë 21 vende europiane, 17 prej tyre e pjesë e BE-s që letësuan punën e CIA-s, ndonse nuk tregohet saktësisht kontributi i secilit vend. Roli i Shqipërisë në veprimtarinë e Agjencisë Sekrete ilustrohet me rastin e një gjermani me origjinë libaneze, Khalid Al-Masri, gabimisht i dyshuar për terrorizëm, të cilin agjentët e CIA-s e sollën në Kucov nëpërmjet sajmit të një pike doganore false, ku agjentët shqiptarë akuzuan se kishte hyrë ilegalisht në Shqipëri, duke riadësuar në Gjermani për të mbuluar më pas qurmët. Raporti jep edhe detaje të tjera. Përpara se të hipte në një avion linj për në Frankfurt në aeroportin Nën Tereza, CIA i dha Al-Masrit edhe 14500 euro, si dhe sendet e tij personale. Qeveria shqiptare ka refuzuar vazhdimisht të jap detaje mbi rolin e saj në programin e burgosjeve dhe transferimit të dyshuarve për terrorizëm të CIA-s. Detajet e ilirimit të Al-Masrit janë pjesë një raporti prej 500 faqesh të Komitetit të Inteligjencës të Senatit Amerikan, i cili zbulon se programi sekret i CIA-s për burgosjen e të dyshuarve për terrorizëm nuk ishte efektiv, mbështetej në të dhëna të rreme dhe në të njëjtën kohë ishte shumë brutal. Aktivitetet e CIA-s nuk do të ishin të mundura pa bashkëpunimin e Britanisë së Madhe dhe 21 vendeve europiane. Prej vitesh Washingtoni është përpjekur të mbajë sekret qeveritë partnere duke mos dhënë informacione mbi vendodhjen e burgjeve sekrete të CIA-s, por sot janë paraqitur me emra dhe fakte. Aktualisht Suedia është i vetmi vend që ka paguar kompensim për viktimat, ndërsa Italia është i vetmi shtet ku zyrtarët janë dënuar nga një gjykatë ndërkombëtare për përfshirjen e tyre në programin e CIA-s. Në 2012 dhe në 2013, Parlamenti Evropian i ka bërë thirrje të gjithë anëtarëve të BE-s dhe shteteve të tjera që do jetojnë rolet e tyre në këto operacione. Nga ana tjetër, Shtetet Bashkuara friksohen se publikimi i raportit do të ngjallë urrëtie, si dhe do të nxjerrë sulme të tjera anti-amerikane. Ka shumë që mendonin se detajet duheshin botuar në një kohë më të përshtatshme, por ishte vetë presidenti Barack Obama ai që tha se nuk ekziston një kohë e përshtatshme dhe një tjetër e papërshtatshme për të thënë të vërtetën. Ai e përshkroi përdorimin e asaj që është thënë të jetë një tortur si një dëmtim i imazhit të Amerikës në botë. Nuk ka një kohë të përkryer për të publikuar një raport si ky. Por kjo është një gjë që na dallon nga të tjerët. Kur bëjmë diçka të gabuar e pranojmë. Raporti zbuloi që CIA vazhdimisht kishte gënjur qeverinë amerikane dhe publiku mbi programin e marrjes në pyetje, i cili ka dëmtuar tej mase pozitën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në botë.